Dhamë që ka ndodhë kjo, ka qenë një shqetësim shumë i madh. Në momentin kur ka ndodhë kjo vetura kur u djegë, unë jam kënë të lokali. Kjo është pizzeria lokali jem, do më thonën, kur kam dalën me qitën Bordogin në kanton jep, e kam patë që vetura është shkallë, e ka njësë me qitë flakë. Në atë moment s'kam ditë që kam e bojë, nuk kam ditë e kam thirë prindin tem, edhe kemi dalë bashkë me prindin këto, edhe kure kemi pa, në qatë moment mos kemi mujtë ma afru, si janë i si eksplodaj kjerë, dhe me thonë. Edhe për këti momentit ne jemi shumë shqetsun si qytetarë, se nuk kemi puni farë sigurie në A të moment. keni pa dikana po, grupa po, diçka? Ja, s'kena pa kur gjon s'kena pa, vishë kur kena një e kanë ardhën këto këjshit pi kësojnë banesës, kanë ardhën, edhe kanë thonën se edhe të vetura tjera janë gjegme në tonë. Edhe qëtër kur gjonë s'kena pa, tonë e kanë dalën qërtë kuj shikë, të edhe e kanë pa veturën se janë vënturët e veta e kujna vetura. Edhe qëtër kur gjonë s'kena pa. Policia ka ardhë me ko ekipet zjarë fikse? Jo, policia bashkë me konë në karë, dërsa ka ardhë zjarë fikse, veç vetura u gjegën ma. S'ka pas kur një farë ndime për zjarëfikësit. E kena thirën, që atë moment kër e kena pa tu, kalë për vajme ka thirën zjarëfikësit, ama dërsa kanë ardhë, ato vishë vetura u kalën, të në maskohet kanë ardhë. Cilë është apel ju?